Katër rrugë të ndryshme që shpienin për në varrezat e fshatit Mleqan ishin mbushur me njerëz që kishin ardhur për të varrosur kolosin e folklorit shqip, atë që cilësohet si frymëzim i dhjetra gjeneratave për liri dhe atdhedashuri. Ata i dhanë sot lamtumirën e fundit njërit prej bijve të Sefë Mleqanit, Osmanit. Temperaturat e larta e as pritja e gjatë në kolonë nuk i pengojnë njerëzit nga mbarë Kosova që të vinin në takimin e fundit me Shahirin. Rëndësinë e këngëve të tij sot e dëshmonin edhe radhët e gjata për t'u nënshkruar në librin e kujtimit për këtë rapsod. Kolegë të tij të muzikës, njerëz që e njohën vetëm nga sharkia, por edhe miq të tij, rrëfyen para kamerës së Tribuna Channel për kujtimet e Osmanit dhe inspirimin që ai ngjalli te brezat me radhë. Se zori i tij ka qenë zë kumbues edhe i lirisë, edhe për çlirimin e vendit, edhe për gjitha trojet shqiptare që ka dhënë një kontribut dhe ka qenë frymëzim dhe ideal për gjeneratat e reja. E një prej atyre që i ranë bashkë të njëjtës sharki me Osmanin nuk i mbajti lot teksa foli për humbjen e tij. Ai tha se do të vazhdojë të këndojë për hir të Osmanit. Asht pikëllum, asht traskapitun pej mërzisë, se është ka një figurë, as ka pas përpara, as më sef, as kom po. Prej trashëgimisë së Osmanit, deputeti Rexhep Selimi lexoi dy fjalë si porositë më kuptimplota të Osmanit. Trulli i Sefë Mleqanit, ku gjithmonë ishte e akorduar çiftelia për miqtë e pushka e mbushur për armiqtë, do të jetë gjithmonë gurrë e pashtershme e folklorit, e atdhedashurisë dhe trimërisë shqiptare. Kurrë më shumë se sot nuk na kujtohen këngët e tij. Kurrë më shumë se sot nuk na kujtohen dy vargje. Shqiptar veti kush t'i thotë mos ta lëshon venin e vet. Në mesin e shumë njerëzve që folën për Osmanin, u lexua edhe një telegram ngushëllimi nga kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli. E teksa u lëshua në dheun e vendlindjes për t'iu bashkuar tre vëllezërve dhe babait, lotët nuk arritën t'i përmbajnë shumë nga pjesëmarrësit në varrim. Një gjë të tillë nuk arriti ta bëjë as imami. Osmani ishte një nga gjashtë bijtë e Sefë Mleqanit të njohur që të gjithë për këngë patriotike e tekste të paharruara për lirinë, luftën e pavarësinë e shqiptarëve. E varrimi i tij s'kishte si të përfundonte ndryshe, përveçse me këngën e tij, U plaka unë, u plak sharkia.